25 vjeçari Londri Mekaj, fituesi Big Brother Kosova VIP 4, vullosi një fakt të rrallë, që një format ku kemi parë që strategjia, intriga, romanca dhe drama ka peshë për fitore, por këtë herë, kupën e ngriti njeriu i emocioneve reale dhe jo lojtari. Trofeu shkoi tek energjia, originaliteti, tek mirësia dhe qytetaria e fortë. Fidoi një artist i ri, me një zë të ngrohtë, që këndoi çdo refren që sot janë kthyer në hite. Si një ndjekës i rregullt i formatit dhe i përfshirë në analiza dhe komente në emisione të ndryshe, lëndrimin që në çastet e para në atë shtëpi e kam dalluar për originalitetin, guximin në veshje dhe vetbesimin që nuk e kishte të tepërt, por me një dritë dhe një qëllim të qartë, të tregoj veten. Para hyrjes në shtëpi, lëndrimi ka pasur 4.000 ndjekës në Instagram dhe sot është në shifrën mbi 157.000, një rritje që nuk u shtua nga skandalet apo polemikat e egra, por për energjinë e jashtëzakonshme që e dha një i ri, për njeriun që loja nuk e tjetërsoi dhe për 25 vjeçarin që është një shembull i bukur se si në jetë fiton gjithmonë vërtetësia, energjia dhe shpirti luftarak dhe jo loja e keqe. Lëndrimi shkoi tek audienca, tek çdo grup mosh, pa dhunë, pa imponuar me zë prezencën e tij, por me lëvizje të natyrshme, elektrizuese në çdo çast, edhe kur tensionet kanë qenë të larta dhe të forta. Lëndrimi hyri si një djalë i thjeshtë dhe doli fenomen që si rrallë herë bashkoi qindra figura publike që e mbështetën dhe fitore që nuk kontestohet. Me ëndra të mëdha, pa frikë për të guxuar fort, me shpirt të lirë, pa xhelozie, pa energji të keqe, lëndrimi tregoi se dinjiteti, qytetaria është arma më e fortë në çdo lojë, dhe ai e ka treguar që nga dita e parë deri kur fiku dritat e shtëpisë së BBV4. Në këtë garë që ka pasur zhvillime goditëse, dramatike dhe episode që inatosën publikun, ne fituesin, lëndrimin, e kemi parë pa veshje lojtari, pasi debatet i ka pasur me edukat të hishme, u përball me situata të vështira, por pa rënë kurrë në banalitet apo viktimizim. Na dha një leksion jete, që për të fituar, nuk duhet të bësh pisa skënd, nuk duhet të godasësh dobësinë e tjetrit, por mund të luash me fines, me karakter, ngjyra dhe me respekt. Lëndrimi tregoi edhe në linjës së jetës, se u rrit në fshat me spunve atje, ku milte lopët dhe më pas shkonte në shkollë. Ai foli për varfërinë, por pa e dramatizuar atë që kanë kaluar, apo që të kërkonte një mëshirë tek publiku i madh. Sigurisht që lëndrimi foli për pamundësitë ekonomike, por pa e paraqitur veten si viktim. Në këtë realitet, lëndrimi e ndërronte në ato kodrina, fusha apo male, ku përballë kishte bagëtit dhe në mendje kishte skenën. Në moshën 21 vjeçare, ai vendosi të largohej nga fshati për të ndërtuar një jetë tjetër në qytet, duke e ditur që nuk kishte asnjë siguri të garantuar, por ishte i bindur se meritonte më shumë nga jeta se sa kufiit e rrethanave në të cilat ishte rritur. Një tjetër detaj i rrëfimit është edhe kur tregon se si shokët dhe shoqet e klasës e kanë qeshur teksa i kanë parë ëndra të shkruara në fletore. Dhe ja ku është sot, ata duke e ndjekur nga ekrani këtë sukses të jashtëzakonshëm të mikut që dikur e përqeshnin dhe e tallnin, sot me siguri i ka fansa. Në këtë Big Brother, që ka qenë i mbushur me situata të forta të degradimit të dinjitetit njerëzor, që banorët kanë goditur njëri tjetrin me sulme të egra personale, apo me strategji që synonin dobësimin e tjetrit për të forcuar veten, ai kur nuk e njollosi fjalën. Kur kishte debate, ai merrte pjesë, por me dinjitet. Kur shihte padrejtësi, reagonte menjëherë dhe u qëndronte në krah, por pa u bërë agresiv. Do me thënë në atë shtëpi, me personazhe edhe në moshë më të pjekur si ai, ata në një formë pryqenin konfliktin, degradimin e tjetrit dhe reagimin e kishin me britma, por jo nga lëndrimi. Në qetësi dhe me një siguri që ta japin ata që të duan, u ka dhënë dorën banorëve kur janë rrëzuar nga sulme të forta, në heshtje dhe me ndjenjë të madhe. Një lojë që u degradua në shumë episode dhe kohë nga banorët problematik, lëndrimi arriti që me energjinë e tij unike, si me kërcimet lirshme që pa çelur syt deri në mesnat, me memet që pushuan në rrjetet sociale. Njerëzit në Brazil u magjepsuan ndaj lëndrimit, për djalin që nxori energjinë përtej ekranit, se ndjesit nuk duan gjuhë të kuptohen apo të ndihen dhe të krijojnë emocione. Aktoria e njërnjohur turke, Demet Özdemir, u magjepsua nga një imitim i lëndrimit, saqë tani edhe e ndjek në Instagram. Për herë të parë, kemi një Big Brother që nuk fitoi figura më konfliktuale, as lojtari më i ftohtë, por fitoi një i ri artist pa frikë dhe komplekse, që e ndërtoi rrugtimin e tij brenda shtëpisë mbi energjinë pozitive, mbi respektin për të tjerët dhe mbi një autenticitet që nuk u lëkund nga asnjë provokim, tension apo akuza. Fitoria e tij nuk është thjesht një trofe, është triumf i meritës, i pastërtisë dhe fitore i një shpirti të bukur.
ndoshta një nga fitoret më të merituara ndonjëherë në Kosovë. Ai u bë personazhi më viral. Londrimin është e pamundur në mos e keni parë në Reels në rrjetet sociale. Një showman i lindur, një energji e gjallë që i dha dritë këtij bigu. Kjo është fitoria e një ëndre që nuk u tremb. Dhe kjo është arsyeja pse kjo fitore ndihet kaq shumë në publik dhe është duar trokitur kaq fort. Kjo do të thotë që tashmë me këtë fitore, publiku zgjedh dhe kërkon njeriu në Big Brother, dhe që janë të lodhur nga personazhe që luajnë çdo kartë. Kjo do të thotë që publiku kërkon dhe mbështet emocionet reale, sjelljen reale dhe një personazh që mbetet njeri dhe jo lojtar. Lëndrimi i zbordhi me këtë fitore edhe një faqe një Big Brother i të mbushur me pikpyetje, me mungesë të transparencës në episode, por edhe me akuza të forta nga ish banor.